Jen Brefok. Michelin Prusto. Trosha se. Që e puna të akord në uja? Mirë ke bo për gjallë, mirë. A jo bo. Trosha jo qëtu se. Për e bo. A do se ke... Dhe tim se ke të djallë shkëm keni frun këto po. Këto janë. Ka dalë me bo bërë. Këto kam i vro bëllitë. Po ja dhe bo se. Bot mira janë. Po bre, bot mira. Amam u t'i rranë. Që të përbëjnë? Hajt, ku të qështu bëni? Ka që kajtë? Pasa copa me t'ima. Trosha, po bëni një dhe copa në mëshë. Dhej që si, ha? Po. Hajt, dilë që knejti. Qashtu. Unë t'i nëreqi që ato kërpnoja në mëshë a ka dalë kërë. Dhe knejnë? Po, po qashtu. Dhe knejnë se pëtanë. Hajt. Dhe zinë ata. Po, pa këshyre bletë, a ishi mirë? Mirë, mirë. Nëm, po hala s'ka ndalë ato. Po, a? Ja, ja. E kule kam vokti me dalë? Ato dalin mas shindjit, mas... Gjasht jo, mas shindjirti. Nisin ato... Me lëshuve. Po, a? Qa të thë? E, që toko ka nëmë të mira. Që ka është gauta, po? Po, e mba? Qa është? Asi s'me marojnë atë mollë. Nuk me lëmë fort në altë. Se... A të vinë që kja? Po, po. Qa është vesh? Që të në qatë mosë. Sa të mira që tu. Tu ku kanë bashkë. Për që të punë. O, dhe bo. Dhe beku me të bo, kanë shumë mjaldi. O, të mira e në tu. Një be bërë qëshë po mund be mizanë të e? Ja, u nuk i zonë vinë ato vetë. Shumë bët ga ato të mojë ja, kështu... Vë bohë e një do. Vë bohë i dhe djollë. Ma jaki. Jaki vini si kërë më hajde. Nuk sa më nërë dhe mëjtë. Po, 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 te a i mirë që shë? Po, jim, jim. Nëm, nëm, nëherë, nëm. Që të dojna? Shë e do po me këtë të tjera? Hajtë më ishë me di që im të pëjra. Nore. Ti vini ku i më rana ozë? Pa një usani shkom rana si që. Ki pun me li. Shka një do bobo? Hajt mu ish me di shka jim të punu. Hajt. Po të një me asë në gardha? Gardh? A një shki kova? Po po lo da hoj në një nërë. Ah, shumë ishe. Da hoj, da hoj. Da hoj bobo ka pak shtot, sa? A një se në zihë është ashtu punu. Edhe nuk. Nuk i me njërë, thish dertë më shki. Dhe që boba tash i bon pun e drejta, tash i në rejqë. Mu për mu i bon boba pun, ta? Ja, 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 po kështë për dhe. Hajde gjallë jemë, bas për i ta, ka përshë që shikon në rejqë, në rejqë. Rejqë që shumë ti ka dalë këtë. Hajde. O bobë, po dhe bon i bon rishë, ata veçte, tash për i fona bogus. Që shishin dhe gjallë jemë? Mirë dhe bo, mirë, banën të folja ketë, ata pëse se more. Në e bërë gjyshe, da bërë të da se kom po. Që që? A të valoj dhe që të me do punë, ka shpire. Do, he. Që, kom me shku. Po që? Së përna bjera, një kur që është? Një herë. Një mene që kështë një kandere s'pa ki. Që da glavit me do punë, me do. Po e bërë? Po a ishin mirë, a ishin shnosh, a ishin rahata. Mirë ishin kejtë, po. Një kushere ju kishë dhe, ke? Allah rabeti. Po Gjur t'i rëshiro, t'i sholla nuk mërzitën shumë. Po pa u mërzit nuk mujna po. Jo, jashtë mosë. Jo, loj, nuk i shkon edhe i vjetër, loj, po shanë po. Shana e tash, a se dojt me atë ditë me porë, po t'i shkoj. Jo, mas daj ditë, po duhet sa t'jene panja. A i vetës o t'it presin asto, kam jetë me najta. Po i veta, po i veta, po. Sa di që atë të që ki kohë në ku mëna me shkua? Ja, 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 kjo pun nuk vetë ku. Kjo pun duhet krejtë, mund mi lanë shkrap, dhe dhe mi thirë plazni vakin, kojshit dhe me shku me po, që kur që duhet. Ja, ma, po, po dashë, se kur ikmi me. Hajt ti gjallë jenë, shprehe ka pak që ka, se këto duhet me hinë le, më ullë. Një spreja? Bujshmi me bërë diçka, po trosha e në të. Sprejnë, s'qashtë. Po, qëto? Po, po, po.
Që po bëj, kur të këtë bëj? Pa vasë të shbo, ko që aftë? Ko, në qëre? Kjo është syni pra mirës në i thujna. Po, ka vakë halo për të tëftë. Jo për mrazë. Mu bo mrazë. Po, li farë të uftja, pëshë si sëtë që shtu? Dhe shë mund me konë edhe halo ma aftë të sëtë. Halo i sëtë, ko që pas ka aftë ufa? Po, mëre po më dhejme që të blejtëse. Pse bo të sëtë, për kam gojtë. Ja, bledhë nuk i gjonë kur gjonë, i gjerë mësni. Po, a? Ato e kanë përbam mrazin halë matë madhë, e si ka gjithë gjonë se që tash, po, i vanën pak, që ato kanë qesh me dollë me kulotë, tash si të zonë, lullat me dollë, a përshë lithijat kanë dollë ato veç, mos me konë që kyftoftë, kejt i gjonë a për lithija. E la thona kështë lullu? E, thona mo, ato mosin mas thona. Marak i kartë. Ti me babë që shpukuzon me një të tose. Pse shka të bojnë ato? Ta ojnë me babë shumë. Më për djali e s'ka hongërë. Po më ka bojnë ati. Një këtë një jetën teme më ka hongërë. Që t'u në babë më ka pasë një plek. Se jasë. Dhe la mund një ditë. Kënë të mytë ishë ndalë një dilë, zekje, kënë të mytë. Pa ti ki guza në babë. Ja si ka lusë, ja si gosë, ata si ti ngosë. Ja la si ku mu thesë, po se di di qyshë. A i vonë një dhe copa. Që e boba dhe ka të lejka. Pas ka fillë që ato një 2 a 3, 2 i nëzër që ato. Që e boba, tash ti bëjga u të kikë, nga. Ja, ja, ju këni me ponu, në veç këmë ju mësë. A po mërë një veç. Po, zdi ma boba me maru kushit që boba. Dini, kuku shka, dini, asu s'kom pas di, po jem sër që shumë pi bablokit e. Po. Po, është problem që tu. Që tu angullin ato. Ja, gullin, po, gullin. Që ta është edhe unë i një me vladet, që gullin bashkë. Ti e banë në unë, mos i t'ja njësë dhe që përmër. Dhe që, apë ja njësë? Në njësë, që shirë dhe që ashtë. A që ato, ko pa, që je trofë, që ato t'hullat me rinë përmër. Që të ashtë, unë? Në që përbëjgjë shumë të briski. Dhe pretë. No, që tuk tash, që tuk, që tuk. Vire, së tuk. Po, kejt bojnë këtu. Që shkja pas me njës në një javë kena me bo, tërë të ndres me një koshire. Koshin që ju kimi pason për pora, po tash, po na i në rojnë, po thujnë, her koshire, her sanak, her zishka po thujnë. Tash të hiqen që tuk. Hela më bo. Ja, ta zbonë. Ma zbonë, a? Zbonë, a jo, ja. Ta, dip. Vesh në nërës, në talon shpinës kur mos në gojsh. Që ka banë? Jo, ma eqë. Qa po kështi? Që pjë thu u talon shpinës, la i flenë këgjë. A po? Aaaa. La i flenë që ati që aki nga te. Po, se dit një hajtë një, hitë një këpës. A, mërë bëllë, mërë bëllë. Po, mërë duke të bëllë këtina pak ma shonë. Po, pak ma i troshë se ti është vëllë a i flenë. So, ka këtë. Me bëllë, pëshe? Boba po thëtë. Anane. Le e boba shaj ka prejse. Faroj bolo bo. A bon që kjo bolo? Shtramë. Mjër lukë bërë. Lukë bërë. Ha. Vesh mi që të unë stë. Kja të kjesën. Kja të kjo e kisa kitën. A bo e prej me shalë. Jo me shalë po me sa kitën prej bolo. Jo bo pëse të natë po qovët be. Në për rejme të nashë. Shka një të pojë me qëtu? A, që në për bjën të gjithë? Ja, he, do, do, do. A, mamë, së një tira fi e hecë. Ba, ja. Ba, shqë. Tira në gojë t'i daj dhe bretë. Shaka gojë, bëg mirë, ja. Mëllu. Kjetë me gjithë sa, po. Mëllu, bëg mirë që i për mene. Ka gjë më të si në kam. Që që, bëg i gjë me shkën bërë. Allah, Allah. Në shkën bërë. Ka li ju më ju lonë unë, pas ju lonë unë njerë. Se po? Se s'kena rëmë. Arë kena rëmë, u ka vdoj unë të atërë thëmë, o djemë, oj. Mi shi rëmë të bobë zvohë në korë. Do një me shu të dojtë, që të ditë bërë në dy ditë, ma shumë, jo. Malë qëta. Po e që ta e sa, se kena njësë punë dhe se, se t'ja njësë në mos kovakë. Edhe ku t'ja njësë mi punë dhe, kur që zvohët me shku me bujtë, një nata dy të dojtë. Nuk fiket njeri pëse shkon të dojt, a pëse djeri mësafera. Nisë ju mëse, bërë një atë gojnë. A, bërë në bërlok që tu.
kanë me nabonë. Po, da kanë me vërtit, o gratë, kanë me navikatë. Nashta po, ju jeni dzatë e fshini, para se me dalë me pa gratë këtë partit. E fshime. Sa të pa i bonë me dhe? Gjashtë. A da kanë të rabonë? Bërë po vërsa, që e një për gjithë që tu. Boba, anë zirë më në një është të? Mu ishë me zirë, zirë me djohën, zirë. Zirë ti, shkat mu ishë. Së të ndohë këtë që i kohë në një të njënë. Ka. Që kjo? A bërë e shë të hollë, a? Bërë ato në fund, ka. Moja ka për të lidhët. Bërë me kërë edhe matë hollë. Ku mullin këto shtogat. Që aty duhet shru në bëja vëj një rreth qëto. Nashtë të që mullin e to. Ashtë ma bot paka. Ja, i gafi i malë është. Qërë i djemë? Që të rrëshin e bonja? Kërgoni ka pak, edhe mulli që atur që aty. Të shumë. Në ishe nuk banë. Nuk mulli dhe bëja gimirë, bide. O koni të slijit që to, po. Të shkita. Që në sakit që është një që keqë. A o mos e sakit. A, ju është një që atur ju. Thana, ju ka dhe që shme. Bob, s'pja kam asë. S'pja kam asë haberin, shka një të bo. Ajde, kur ti nëre që ato drunat, në shtatë në tikë. Qeshin e kërë? Qeshtu ma largë, mësi një fërë nga ta nga, se s'pas me haqë që të ndresmi si qërtu të na që i ra në vidiskë si mirë ja dhe pak se ajo nga një vritë një të huë një të rarë qëte në kojë mirë me një qëtërsen me jabohë bigirat atë e që ta kështë e lypë një? Një dru të thotë në lyqë që atë një dru të thotë rrëtën ato veq i shojnë anë të Hajë, Gjordi, janë. U, la, se së të nëjë. Ma bekonat që qërë që i erë dhe. Që qërë bëfsh? Bëshmë pas ka marrë mund dhe me arë dhe me kajt një dertë. Me ty se me tjetër kanë s'po kam me kanë. Shkar dertë i kënat? Pa, po kina, ha? Ja. Vëlla, më hunsh. Mërë të nëvojë, kur t'ja nisi më t'ka dzu. Që shumë bre të fullë? Asha zotin po, ja. Pikujna? Që pikujna, valla ma shumë pire jem. Shka jemi të fullu, në kishe i mërë dyjo o knaqe. A njeni i mërë veshe dhe nej ditë nesh, ki me po shka bojnë këtur me zvitin. Ta na ëgjëm edhe na, jo djem po mishtin. Pa po dhe, i kur sa djoni pa martu. O, i mirë, kur të martuat, dhe ka du të një amojt? Jo, i për që ta kë nuk dohën në të laznija pa u martu. Po bashme një herë është. Bashme një mara, anë më dohën të minjëra. Ashka janë këto gocat e më gjukëta, mi pot mira bëll janë. A, por matë mira s'ka, po të në në fije nuk janë kërkon. Pa, po përnojnë e kënota, s'ka po bëna. Shaj ka nas, të upësat dhe një kopë se bëllë mirë janë. Po e be përnu, përnu, për shka për të vyjnë e dhe e punë, kur të banë gjuk, e haptoj, me zveti jem, ishtë di donë me zveti së më përnu. A pinin bëllësi? Bëllësi. Bëllësi që, si dhe në sabat, të në mu, kur të vjenë dy gëtë buke janë. Po, për vjera ma kecë. Po vjera në shpe që tu përduhë më paravot me tu, për ta qojnë krytë. Se ata burrat janë mësafer në shpe. Jo, la mësafer. Edhe si të vjenë me të nërmë, la qështu e njëri, qështu shumë vjenë zërë.
Son si akonbo kur kërkujna konatës me zveti a dikujna si akonbo shto. Kësham ka të cilëve. Djemë të pishu i djemë. Jo, djemë të edhe djemë dohon se si ato. Të na për, qka petojnë po po, si qëla në veti burit vetë. I bërë frimë. Ja, gjithë. A je li u dha, shopë banja. A i bërë fundë. Ti be valar dhe i ta është i bërë fundë, se s'po kërë shumë një muja, pa nëve për kafe, pa... Po kërë zë sështë e hëllajt për kafe, dhe më... Fëtë një më në bashkë e knashtë në jini të rije. Po, po. Të kënë s'kini me do, vira e keni të furt. Qish bella mine, ato me qutet vete mu jë. Po jo, ti i meri, që ta është dhe ti kur vjena ja, dhe ti shkon, meri i. Bashë ja meri, dhe të me shku ma shpesh. O i hold për dhe ty vjena në shkon, jesh më su bon marak. Nuk banë, mu e nuk do të më knoqë në me zveti, se për mënimet edhe konata. E që ishme me shku të dyja për një hendë, që ishme jam mërë menje. Për nana jo për shku ma shpesh t'i be. Sa të shku ma shpesh, ja. Kur dje naja shkon, te hajtë. E, edhe me shku ma shpesh i ko që ta plesh sa t'i ko në shkon. Edhe më t'i be i kam atë plesh të me, po... Së për më gjemë e shku? Lënë, lënë. Burëhet si kërshër në asë një asë në olëmi. Një hëllës, nuk banë kështu me banë. Ta shmëre na e kena qënë qështu këtë në herë. E në konë, mëni fjallë kena furë, mëni razinë në konë. Njëna shkëki, ta në e bëjsh mi, nuk shkëjsh mi së kur jetë qëta që përveni. Po bëjki 2 muja, 3 muj, po po. E kena dit, një ove, a ka nejt, a dyja, qashtu hone, ku mord, aja ka shku, edhe apeti e kena qu mirë. Në banë, hollës. Valla be hollë, kur për t'i, kur për t'i, këtë kësërja për shkarë? Ja, ja se... O nësë gudzesh me përna. Në shta, më se ka të smut pleshta? Qatë në në nevet, pak më t'lejot e po. E, po, qashtu, më se jenë smut. Po, t'lejot qështu e ka në të... S'muna ma, aje dhe për dhe të në shkua? A për dhe të kënot për shkën e herë? Po jo, ma po ishë mësojna dhe kja ka, me një herë ka njësë me mështymë. Ja, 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 une, ja, ja, jo. Këto pun nuk e kanë shpija me i nëti me shku. Valle benam, do s'ma dojtë dy atë njëjtë. E ju një ma pak e një ma shumë. S'ma një... mërmenja që i s'ju dënë njëjtë. Jo, mëj, njeta, mund është me do gishtat e durës. Jo. Si aja që ka ordën, si kjo që ka ordën. As njona që janë të lene këtu në këtë shfi me do është ma shumë. Për nërmanja të edhe ma shumë se aja ka ordën para. Ne ja ka bërë blonë të shpi. Jo, halës ju, se krejt, dreju dënja. A prejnë që ta, prej këtë dhem, prej këtë dhem, këtë dhomin. Ashtu më sfarë, më stireme në kiqe. Se në vira ju do njajt, a s'ko qërë, kur kesh mi po, kur? Ket mi po, kesh vira s'ko qërë për po kesh, nështë të thot bërtet në isa për të bërtet për mirë. Kështë thot, kur kesh? Kështë e me mësu, po bëdi hova, loj për herë ju tham qështon. Desh me ngu hollën, shatë thot vira, ngu e këshyre ty a del kesh a del mirë. Valla be hollë me ngu virën, a jo vështet vedet me nejt. Jo, me se kam kënatë në qështo, po zërë ka ka në në vete smutë shumë se. Se ti kush shumë ma i smutë, e ma ase du të me shkuën, ti shqyri e rje dhe ki i mijet prendë. Oj, kënatë, ta shti këtu të rejat po dilë ma shumë. Jo, së një mund ti këtu me fjollë. A s'ka nevoj me mësu, ja, se të dojnë... Ja, në dojnë, dhe nësë një buri,
se buri me thonë fjallë kesh për vjerrije, për vla e për kunot. Më kunot të kunot e ka, për vla sa e vlave ko grue. Të nej derpi ujet. Po mirë, ketë që e mirë, këqëre që shkime konë mirë. Valla be Allah mine, mua së të mani, letim probleme se për dire e sa e shkën gjithë dhe të rëma vetë, e mu mos më vlanë, veç kur t'ju teke të se më më që, asë që të mani bile. Aj halë, gërë halë. O, pasë më Mustafe. Kuj halë, së shqe, aje mirë që shqe. Ne, aje mirë që shqe, që ka shpia, aje mirë. Mirë, mirë. Në, në, aje mirë që shqe. Po, e mojte. Shqe, aje mirë. Po, po, i taj. Me nëzët i kura. Kushtë prune, halë? Po, erë kujtimi me morë. A, një halë, shqe kishe? Mirë t'i bëna, në Allah. Kishë bo ma mirë? Po, po, shqe që pak ma mirë, valoj, se dishka hejtë së konë të mujtë. Po, a? Gjaj, mirë që shqe që shqe ka shpia. Mirë, janë mirë. Baba, po vëllet. Po, po, mirë është dhe, mirë. A, po, që shqe? Na, na, mirë. Selam të kanë bërë këtë. Ale, që më selam, mirë ke bërë që ke shku. Dhe na, më ke nejtë, mirë. Po, mirë. Bas. Ma në që që ta shkje ka artë i kime shku. Po, mëjme. Sa kishtë drejë, halla që. Faloj, halë kur që. Qashtë të ka shpija. Beda pun që pisë të marë. Qështë. Ma një anë shëqër që ke gjithë mirë. E ke lonë mirë. Faloj, shku ba sebe për qasaj lome. Po, dhe se ka të zëj dhe kënota ka të zëj. E, sa e ka njëri në në gjallë, pa me shku që shtë pak ma shpesh? Për që ato po më nëmi? Që ato në në me shku mi po, me asë e, po shkojt e sonë, me më që, kush disa, me më thonë në që shko, se s'po më hek zemra me shku bile. Edhe pëse se kem qare pa shku të vlaznia, po. Në rrishë asë kur ti kish në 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 bobën. Shemë, qështë. Aj, kunata e mirë. Mi mirë, ta e mirë. Se s'po fulli heq dishka si e dhe... Ta është ashtë ashtë si të mujtë najse. E t'i bëjmë dhe vëllat t'i botë punë që të se... Ta është i ke orte e hollë t'i një manë, ta është se... Kje vetë edhe kje t'i një manë t'i kësojna. Jo më t'jo që i një dy. Po, na ke t'pun të dame kjena, po kur për shka njëma të të vetë. Për me si në kertë. Ani, a pet, më si doni ju bashkë, kemi treja. Kushtë ka ke kjallë mu me, që një bajshë? Qaja që të rëjnë shpi, qaja i kryrë këjtë punë? Dyhen vjetë, apo? Pse dyhen vjetë? Kupet ashtë i nëmë, se... Qashtoj ke morë me mend te që dyhen vjetë kushtë ka, në? He... Cëllitel i bjen kje cëllitel, shumë është e meqme. Asha me bojnë atë ashtë kur të martu është dhëtë me nejtë e burë, por më straf me pas taj këtë të mundë, se dhëtë me shku. Për që të hako të thonë, dyhen vjetë unë e përshkëj? Se dyhen vjetë, po kalit me martu, të ashtë kur të bojnë ramet me të që, dhëtë me shku, shë me bo. Ty kur të te i këtë, më nëshme shku, ora asë ku të zemë për mamë, bëda. Pa, të asha me bo, si Ata burrat e ju që është ju thojnë, të është e nga plesht, ku shko nga vetë njëve? Jo, ja, që fa arti. Paj, nona, dhe me, a ku ta kish nonën smut mës me shkua? Nona s'po thonë, po kjo bërë, të thonën. Po nuk e dija që kam nonën e babën, a janë mirat që shjanë. Paj, hollë, gë hollën që më thotë. Ata janë mirë, se mës më konë mirë, nanimi t'i shkarë. Nuk ma se në në pas ka të smut. Hajte, halë se si azofër për të malë, se a gjami halë a eri. Po që ato, halë së për në bëllëm të të thonë, ta është i kireni kime shku, i shola i gjonë mirë, edhe i shola janë mirë, ti e meri, e ma freke orde. Ju besë nuk shka ja bëjt në të rëmë të shpisë të verë. Ju, halë së ju, se ti si e konë të do. Se soja pat, nisër, më te i këtë me shku, edhe shkanë. Qërë, ti si e konë këtu kod. Kjo kunota vetë i ka po, asë me ato, asë me ty e. Ta shini dy, edhe vjerën e keni. Bëllë e keni që ja vje gollet kjo. Shka po të një ma shumë. Ju, që të fshis, në herë, mogje, ty s'ka shti halon mogje.
Sa me boj halë, po ashe në punë, po t'ashe me shu njëre dhe ma shpesh. Po i halë t'ashe me unë dhe ke pas mu, se asë ti nuk shkanë. Zëtë Robertse, falim lire. Pile, ajmi gjemë atë në gjollin, e kish do valde. Pitej të spjallis këtë dosma, që apë dhët me shku. Për pa qëty se be... Ani shola për hajë, e pa qëty se be pinau nësë që ke smunt, se di ke shopë bërë, për si bërë në la pak ma mirë. Tha e ja, tha bile pe kryta. E mëjna, tha shepet shkën kje? E po që, mi gjë, mi herë martohet e tjoli, nuk martohet për dit. Do të me shku, shka me bërë. Me i të apet pa shku të të mërë? Ja, ki me shku. One e veti bosin edhe cënë buret. Dë net, tre net, te qëkon kje ti që vjena një përdorësëm. Tamën, apetana, vje kje, që të kam jetë marak, apet cënë bosin, nuk asë njeri që nuk cënë. Po dhe djoj, se dove që të përqitit atë? Se që aty forte nuk ngulqin që ta... që ta... Pselë, po, pselë. Këndar, këndar. Vash po kam që e di që ka shkaj të bome që ta. A që bi bjen fija. Jo, jes, vëlla. A që ti djallë që tu një mom ka pak një maj që tu. Qa ashtu, afraj, afraj, ti nuk mom të. Qa ashtu, ka dalë. Qa ashtu të va? Mos i shremoni fort. Qa ashtu. Hajt gjyra anë akur të dolin të na. Shë atë në tokë, shë atë në tokë. Ja, vane së përgjën. Shë, një fort. Ky duke që i kosh një herë. Ti djallë jem të na. Hajt që shtu. Çe dona, mira. Jo, nuk po, nuk është mirë. Nuk kam mirë se këtë, nuk duhet më shku, ti dorën jonë herë tjetër. Haçi tu ta lek, tajt. Në një ratash. Çe do ta mamë, ti mira. Haj tajt. Çe do ta. Çe do ta. Shkak të vop. Pa blet, do vop pa blet. Atë shëna. E ke bop kushit, ti kam marrë bop blet. E ke bop. Çe po vop, ne bash, ti ke bop. Pa si do ne kisha dhon te di. Çka te blet atë ki. Ha, nani se. Shëna. Po fajë ori se ska po. Po, da, mire që shtu, drejtoj që do. Ha, da, shka me zdo. Tu e stuur, tu e shtrëngu që shtu. Ishka zdeni dhe jo. Ha, shka s'po zdeni dhe jo. Ha, ne vuja na kam su bo djoli. Ne vuja na kam su. Se, nërish nuk banë. Qa ashtu, a, jem plokse. Ha, shka, shka po t'kishit. A, po m'kishit se. Mire, tash qëtërën, pas ma po kësi më rejtë qëtu. Qështu apeshe kjo dhëtë. Qëtu në hini farë. Në në këtu rëmë qaldo në ndrejqënë. Në këtë, në këtë. Në këtë, gjithë mund kanë hecë qëtë punë për dure të një. Po, ty duhet me të hecë me djallin. Pa, jo, po. Qërë lave po t'i gajtë rejtë kjo. Kusht kjo? O, daj, mund e punë kome t'i boti. Ishme sani. Ja, po ka e thot që kjo hiqe gjokje. Ha da, le, le. Ja, zbor. Zbor. Ja, thot ka. Gjo, gjo një tjetër. Gjo një tjetër, gjoj. Ja, kjo. Sa që ma herë bile jo me nrejtë, por kjo qëtë pash në tërë që ta e? Ha. Po, që tash në rani njëve, me nrejqën edhe ti mëse qërë margat. Sa të kryt, bro, që ta e ta në alë, janë ta në sa bashkë, në e bo njëzër. Ta të haqë në alë, onë. Shtela, bo, shtela. Tretaj e lodet, e lo. Hajde, hajde ti kosh një moj se kjo, si a pas ka habirë. Ja, bolla, jas, njet jo. Hajde, hajde. Një ta mësuj më dhe për? Po, së mësuhet që tash. Po, po, të që ty, të edhe ishtë tana, ka dal, dal, ka dal, dal. Qashtu ka dalës. Ti i ri që tu, shkon që shtu tana di kur vina të e mledhë. Të e rru, të e mërish mojën kër në altak. Të po të bo. Të po të bo, shë sa mirë për ditit. Ah, të gjoj një matrosh për Gjordi. Qe, qe? Hajt tash, si lape, di qësh me s'jil që to? Ja, qëta, e mdogo që njësa në nësu. Hajt njësa tash ti. Jo aty, jo aty. Qeko, qeko, qeko. Qeko, qeko, qeko. Qash, banë dhe qatë. Hajt tash to. Duhet një mrana, një jashtë, përshë. Qo ato, a për të shtit mrana, për nëjse hajt. Qe, qe, qe. Vod mi njështë, se kja e matë ashtë. Qa qëtë? Qa qëtë? Lëluja, lëluja. A, përshë këj matë anë t'lisë ti. Që do t'ashtë? Që është? Shtatë, përshë? Shtatë, përshë? Shtatë, përshë? Shtatë, përshë? Mira, mira, qërtu qëtë? Shtatë,
Ja, jag lade mig han var någonting på det, ja. Att den häser, ja. Måste med dig med Amaru, ni kan se inte blivit alltså. A ty ci już złoń dziutyny? Zupra. Zupra? Co? Ja się to jem zupra. Bo? Bo kto? Ja ci będę dzisiaj, bo... Ty? Kordno, ja bo, kordno. Cieszę za mnie, ale że... A to bo wsza pod wymi dit, Kejt. To ma mordial, ja Kejt drobi dit. Co stoję, ty jesteś mozlany? Kejt drobi dit, bo szła złotym po... O, małaj, papa, o, kośmy dit. Utan stick du sig till kina, man ser kina gabo och du må bra sympa. Man ser kina gabo och du öppnar min sunna med kik. Poppa, mira, mira. Du vet mig en grek då. För mig har det. Man har gärs om medal. Så tror du det? Si måste jag gärs om kia. Eller mire maru med bleta sig då. Etast... Ska gå ni med sig sunna med sista länja? Ja, tjärs du. Jag på en rejs med elio mig då. Jag maru inte ni... Si grave per me vir, me vir pam ku çon blita. Edhe lyna jashtë jo mrena. Sa sa. Jashtë lyna me vogla qonve të lumve, edhe me vloç. Çi se sos ni ne, eh? Kurse sa bom ben çin rejsi çisto. Mi pas pas met. E kishë rejsi vet pa ne vet. Po sos makin ku jo. Me a dit rani një kushin që me marru. Po këto a dit që mujnë edhe mishibe. Alloj me marru mirë. Dhe sa mirë? Marru mirë. Alloj po më duke që du më mësu. Ha? Du më mësu për më duke. A i kret djallë se ti vesh jie i alet shumë e nuk po dënë. Frites a zi se ti më mësu. I ke dite, i ponon vëlloj ma mirë se nae. Kjo ko që me shku vesh të mest. Sa pikishet. Omer pjallon, vesë të ta mësirë. Edhe sa Omer se i ke porës, bab Gjyshit ka bo se lam. Me plët gojen, bab Gjyshit ka bo se lam. Bab Gjyshit. Futbolin zve ato o bo. Të në atë minat e zotit pëqesin. Te api o bo në aty në. Po vojnë. Po e me tako të unë. Ka bëllë që tamës. Trëlejnë. Trëse që ta dhe në nëjqë. Moj që që ta u. A ti për so, për pak milimetra. A t
Petë kisht, o, no, petë kë nga më pështë. Hajtë, hajtë, dy thunë me nga qëtë njëtë, o, kje qëtëra e. A të kjo e dojton, po. Dojton kje, hajtë. Po, allo, më dashë që kam habi, përson. Më vesh hajtë, jemi më pak qëtë juve. O, no, që e sa, jam apo, një të tam. Kur të ashtin isha, që kur që ta që e ke nisë. Ta na ikë për një shtok, ma klej, është i qëtëra. Edhe i vjen këto. Lini. Që e sa vjetë, që e kjo këto. Qa është? A peti vjen që është vajtë. Njohi pjartë. A që qëtërën e shtini tanë? U ka i qëtëra. Ta është qëtu shtini, këto njo. Ta është të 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 Ko më qumë i prullë qëto thumrat, ju e në reshë në bënë shka duhë, se s'pas në nërë, a më mirë anë me këta. Ti dhe me këveç mi prullë? Veç a bi, a lohazër. Ja, ma ti veç a iqë. Ti si të nej prullë qëtu. Po, ola. A valë të kohë. Ja, ti veç a punë e dje. E, kryjë në argatin të. Ja, si qërë me sabah kësmet ku me dojnë, edhe ja vi qëto ja vlonë, ju e në reshë. S'pas në nërë, a më mirë anë me këta. Vesh këto me këshyr, më që dit njëre. Let ko ka, për me këshyr është let. Let, valla. A ke thur garë në herve t'jojnë? Jo. A shpar garë nga bo. Bo, dhe të mu, a bo, vishë t'i nga. One nga i orë, bërë sen. Pa, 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 pa. Ta është nisha qëtu. Ta është qëtu nisha. Qëtu. Qëtu është një edhe kofë në to. Më këmëson, për si cilën, kur pënoj që ta... Shkon që është, ka një herë. Shkon që është. O vol. Vol me djallë jem, vol. A hi mrena, ne jesë të në kësmet, ditë e rejna po kërë. Hina me djallë, hina se vashtu kështu u bakë shumë. Po më se harro që atë fjallë që e ke thonë. Ha, me na i pru kërë pënoj atë njësër. Që, e të bërë po stani, me sabahën e ku mu që, me shku mi marë. Ha, i shalla. E po, mës me na i pru, ha, i shalla. Njësër gjithë ditën bukë s'ki. Kur që një për gjumët, që të i kene, besë a besë. Ajde dhe, i shalla. Ja, po, ku me shku me sabahën se, edhe njësër e piku ka pakshi, edhe fëtë vë. Mani, djemani, hajde hina mrena se bëhu, bëhu person të. Dhe e qëto. Ta dim kë e kina lavar ashtë. Nesër sa ba, që to i kene? Hajde. Në e vizi, se nga va. Hajde. Hajde, këta dhe. Ne i sa qumë, këta dhe dhe, ne i që të dhe. Valla be hollë, më paskon që është mire është ama, kja ljo pa ishti të ishat në sanak, e ca këte ditë ku me shkutë në më vetë. Ani bre hollë se nuk banë që është të me po më një burë ati ju. Hajte kë nafë që hala e reje, ki va ku shkat. Valla dhe ti e kone e rej për ke shku ku ke do shte. E u disa të më vjen mura në të shkën 3-4 herë. Ja valla e ne kër im kërë që shtë kër pa të orë frek asë këm gudzu me qilë gujë dhe me thamë po shkaj të të metë. U të metë që në qafë. Ani që ta shtë keni se që i kërë. Jo be hollë se nuk është bësh ashtu. Mos me qëtë një për shumë këta vlasni? Ja. Po, se di që kjo kuna të emë shumë të zgotë lafë më kone mira i kishik, që ta fil gjona, dëm ju të tirë, ka fjallë të. A këshu ishë. Qëta është të i gjona e të i lanë. Jo, nësi a të i keci, të i lanë. E, voj halë. Voj halë nërvaz, koka edhe kjo mërësi për të eri. Voj halë, frek, mëj parë. Se përmërime të le kunata. Edhe me lytë me shku minjak, vallohi, që t'i bo, pak puni ka, asë se kena lënë margje, asë kur gjë, bukën t'ja bo, asë qërba nuk maran, heq. Shë ka me fshi që të mërana, ka pa, pili pili në ma thëki, mëse lemi asë me shku mim një ljumë, se po më dhimë të eri. Pa dole me kësheri, vallohi, si ku mbarë, ku më shkuj, ku mje ljumë. Je, ha, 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 ty t'kanonë, ty t'kanonë. Që, zi ka mi e mërë. Mërë së mjë po.
Zdi ka mi e mojt, fol me ta, aja gure conga, ta, fol me ta, kjo gure conga, a pesho, shko me si si nejt conga qëton. Allah ishi që të vetën... Se me një djem, nuk ban. Po vetën burat këtë shpi, on me pa i zburi ta, nuk shkoj valoj kërkom, pa i pun thot që shko, që me bo që taj, në në nësë mund të ka, që më shkoj në me po, a e felli qike ka. Do të me shku, oj hal, do të me shku. Sa me bërë, ta shiro dos me nga. A të për dos me nga. A të ta si janë e hoci. Hajde vës. Ah, ko ke ju i dis, mirë. Po shka me bërë që tash të me. A nani? Me ketë kënë atëm. Kërë bërë, kërë shtu me bërë të bërë. A o lëtë të djemë. Me bërë të bërë. A o lëtë. A o lëtë a përë. Krejtë a o lëtë tash. O lëtë, bëja. Për në sjebnica shumë zërë, ka da darë për unë krejtë. Po, jo për ku me ditë sa zërë, po, qashtu. Kë, no, mi a thaj kja i heqë. Ja, ja, dhe kjo është i mirë. A i ma shumë në vetë ke përshka, është ka o kjo, tek o kjo, të mësu hënesë, sikur minja kur të njështë këngë të para me mi. Po, po t'ja thaj që njëre që i vetë, kur në kupë? Ma mirë me vetë, ku se të dishka? Ave nëmë, qështë? Po, vallohi. Ma mirë me vetë se me qështu pa dije. A i këta veqin ap ade, unë mi thonë di, pëse me rrëmë, dhe ishe vallohi s'pe di. Se kom përnu në kërë që ta. Njërë. A për pojnë, mu a betë këta. Po, po, shumë mirë, ja, mirë, mirë. Shame po mirë, erë dhe ke nusja. Po. Qëtër, e namë. Kena qiti kafe kje reja, dullin që tash me bo bukën. Ani mirë shumë. Allah ole bo mi që kje allë. Po i hollë i edhe vëllohin, nështë tas po kanë qëllë këto të rjet, me posë musafir, po une i edhe. Jo me që i s'kanë qërë, une... da që në gëzu vëllohin që në vëllim e vlavin, ma herë dhe shqyqë që ka hollë. Shqyqë të bëmëfshi. Më s'ke po hërbet nëj për, shenja nëj për, shërjetja. Po tash, kje e rria, po ko qef me shku su kër kje. Po? Kje kisht tash edhe një dorsën, kje cetra. Tejten, po marrë të ki dërimis, nënëm ka bu ma mirë. Kam që me shku të nga kje vrugja unë zi, qanë edhe këta avlo. Edhe kje në tre një dy tre dit, qa me bo tash? Se po mëllimet edhe krye jute. Po duhet baloj, duhet që... Jo mja bo me hile një nga tjetër, sa s'ma? Jo, se ani kje është e ri. Ajo paska dorsëm, kjo një shkoj në tren. Ja, po vëlla bo, rrenin e kota që jenë me më shku. Fil vlazni, ja mos të rukë në më zveti. Këtore të bujnë shka duje. Po i mu të shakam këta, mu rukë me zveti. E po tash, këto grot ishti në grot. Po në kushin që si bura shti në gojnë grot. Ja, Allah, ho... A të mazë ma ketë? Ode që të vjeti bona martes, kur... Nëse jemë nuk a thonë qështu për në lavën, për qështu haloni lavën në këkumni, pisojna që mështinë e shenë. Po, lo, po, po. Hajtë të birë, hajtë se njini ma vunë, hajtë, më s'ki gojle. Se venë, se pasu qështu? Po, nësë po thamë kur gjonë, veç vjetë dita që i njini vetë. Edhe kjo punon të halla ju isë, ja mirë, ja ashtu, ja kështu. Ta që i njini vetë, mirë, kur... Vinsh një herë, të në më vërë të kanëzaj. Jo, mu faliminere, dhe po më bo një zmet, po. Nuk po të u keshë me thonë për juve. Për asë një, asë për këto, asë për juve. Të treja janë. Na shë kena përnu, në kena bojtë shumë. Aja reja, theke, në dyherë vjetën e po mbje me shku, e kje që për ditë për bje me shku, të është ka dalë dhe se ko qëtë nënë pa qefe. Edhe ti shkën, po, halon pa i hek ti ishat me qënë se në. E bonim pionin, kur me shku? A i se ka bo i kunot pion, po e vodje ka. Aja e thaj, po aja, aja e thikim. Po ne jo, po i përmu vëlla, të dyhet në shkujnë, edhe këto ka me qu, hajt vetë rri, i baj punë, pëse. Po që ki djemë, të ata djemë gjithë ka një mu ty, si që ka ona i ke posë. Po, moj vëlla, si o prishi pionin heqë as një unë zveq, Motër, këta i kanë një mu në në zvetë, sa jenë konë pa beshtë. Pa beshtë. E tash,
Vallahi ndryshon hesabi. Po dhe po. Jela mos bon vëdoll kur, mingu. Se grat t'i vin belat. A penin i halën shumë halë. Grat t'i vin belat. I kem tash dy, të dy t'i kem nusët. Ne. Po tash t'i një nusë me shku dy hen. Dë palë me një në vesh një her. Nuk pe ka di qysh marifetin. Mos i pas ka darësëm. Le shku tash e jemi atë të dve. Le të rinë. Kur t'vinë, le shku në kjatë. Pane Evropa, edhe unë i thash që ashtu, po kjo kënon t'a pëdhat në shkën të dyjet. Ja të dyjet, ja. Ja të dyjet, s'ko nevojmë me shku. Po e bojnë amerenë. Kur t'i krymë po, me t'a në ma, vesh ku t'mërzitën si shumë. Se s'ko rrima s'ke po mëndë. Pane shka të dëni, fillu s'kam qef më konë keqë, se e ule dhe kipi aman kërojnë kësojnë, ha? Unë e jo një njajt i kam, si të tonën, si të këtina, njajt. Qashtor? Tu. Këto e kam kunot, të vlo. A di mërë sa të razit që mi kon na? E. Kur që të lofe si kimi bo, se mo para babes anonës. Kur heq? Po bobo e signal bo se o konë vesh mu se jem, tash jam bo dy. Tash pak edhe gjerëzia ka hinë me zveti. Se përshka naja, pëse përshka jëne, po ma mirë është, më mirë vesh. Le qëkujt meren, a mo që si ona i ka, e pat në në smut, ta shtë edhe dorsmja, shame po. Ka rejnë në qështu. Po be gjëllim, po, qashtu është. Vodet, me smundjet, këto shuninash kërkush. Edhe nuk duhet më zemru për këtë punë kërkush. Po nusja e rej, pale që se ka morë. Se për këto sane nuk duhet me këshyren. A s'kem vakt, a s'kem vakt. Smundja o smundje, vodja o vode. Dhe duhet me ditë ju këtë punë. A më këtë nëherë jenë vetë vjerria. Po. Dhe që tash ti je i kalëcën. Qashtu. Po, po, qashtu është, po, duhet me majtë ato. Se, kur ka thonën baba ose nona, për nusët, po fjallë, a për kunotëna, vladhi malë, për kunotët, kur ka thonë leqkojnë, së në ka nërë, s'ka mujtë buri me nërë. Pa se Allah, me ka orë morë, bile me thonë. Që është po thuti, bile, me po me, mësme ditë e vladhi malë, ka onise e me shku e ka këthi prapë, prapë e ka këthi kunoti, se qa jo vjetë? Ja la shtatë s'pët vetin, a zvjerri, a zvjerën, a mo konep me zveti që pa. Te këqyre e kinu së në tonë edhe hajtë. Jo, jo, tiri që tashtë, mirë të shku. Që tashtë nëse ju vjetë në parë i nantin e i parë. Mërë vlasë ishtë të shku mirë heqë, po isho la botë minjerë. Se gjagadzing, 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 me fjollë, me katole, nështë aja rashitë të pakë. Po, po. Amin, amin, amin. A që ka shkesht këmë bëllë që ka përzo të këdera? Dhe i që këtë janë, vishë mu këmë i lepo. Ka gjallë, i ku nëtë, së të kanë bëku gjallë. Shaj e, që me ka shërvuz? O s'ki fajte, valoje. Ko faja strite. Sa më isha të këmbone, isha ki? Valove kunaut, jita për ty shka ma. Kur për të tigët për shkën të tët? Ona nuk e di a janë mirë vlaznia e mëtët e mija e nona baba. Pasha me bëllë, ta shë kunaut banë dhe të pak me e meq me shkosion që shtu është pesh. Ona me përmes për gudzoj, e lejmo mi thonë më që. Pa një dhe shatë kam fajë, o një pësë së qënë burë, ta onë të kam fajë, ja?
Ku gjoni se jam të t'bati falj me burin t'an marrë veshë me mu. Ty po thu ma e reja mona, pse s'po qësh mu një mu? Po na me orpit meve mi t'i bo pun që t'asha, që si e zuja ti mi bo vetë unë s'kam shatë barë. Ose 2-30 keshët mi t'i s'ko kërkon gjedje mi bo pun ta? Po qësh mi bo moj, full vetë? Po ty që t'a bo në ftyra lej, kur t'vjën e këti balj? Lej që ashtu dhe plën shkante. Ka ju një farmë zete, vesht kam kunos të kisha kallë dhune. Shka me më kisha kallë dhune ti muë, pak ma ka dalë që shpëfull. Të që të anë i lonë i kopi lonë, e ta në shume. Allaj që ki qitë kafët, e ki marë filgjonat edhe i lonë vetë. E shume kush pi lonë. Sëllë si kopi as i prek i bile. Si të ditë ku mu kapër, po kapësh për dy filgjona. Falj me burin tënë me mu s'ki punë, që të që naj... O, për mu për ditë shko, edhe hitë më s'hajdi, fëllë në lajo të re. Më pasko në mirë edhe qojnë e kështë një, po të s'ke posë vatë në orë. Po, a o në keshë në shpre atë, ty u dosh me qitë qojnë. Po, na me bukë në milion anta me jabotëve trëqët a shka. Po ti që shpeban bukën e ka pëtë qajnë gjëgëm edhe e vlanë të po bukën këndina kish vlu qajnë. Bile bile paske po se musafe që s'ka olë morë asë qajnë qi. Valët pita ty e mi qi qajnë, së... Jo, për durve të mi atë s'ka ne pita qajnë. Ti se ke di që po vjën e heqë. Që shme s'pë dje morë me thonë kështë për durve të mi atë s'pin qajnë. O nuk kanë me pita i sa të më qëtë rona jana, edhe u kry kësanë. Për që ata dë vjerëja jëtë janë edhe qaj burë edhe... Ose të mani heqë. So të tani për t'jasë për burin të apërës këtë të punu. Tani për prea taj me të qu. Kër t'ja bëjsh bukën hazët, t'ja qështë shojën, t'ja ljoj shtesha, qënë që shtë si mua që për më qënë ditë për të. Po që t'rydit ku shaka po bukën? Po t'ja peshëmë që sesë pas ke bo, pas ke pritu dhe pitonës ta marrë me t'i bo. Qëtë dy guta, që si ljoj Lohoj e hekti, kujna me jajep ti për ftyre, pak ma ka dollis. Pa ti te ka ke fore fleç, kujna me jajep i gjalla për kryje? Ko është me fore fleç, bashkë ty ti kisha me për kryje. Po valoj s'ku cena s'me më përrit, ndohë që me dit. S'pas ke kërkër ftyreve, s'pu ta një ka ty për kërkën, që një vjetë kërja njëse mi qitë brinat. O ne fore fleç, ta? Te valoj. Po, pu ta një ty ma shumë për shpeja për mua, alone. Pse është e i të bëhtë, a përshë kur se amën e këte asë qojit zde me qitë. Dhe të me ordojnë e me ta nuk të qojit. Osë kësi fajtet, kam su nëna jute, se ma drejtë, se nëna jute s'ka. Valoj e jute halon ma drejtësh, se kejnë duke ta se nëna i kështë e go. Kryta kështë e këpun. Po aty nëna e me më kam su me ullë kryt, e ju... A që kja për duke të me ullë kryta? Pa di ku atë të një zonë i t'yre? Po t'yku të tekët me shku të në na jute, valoje, në nëmë së më kam su të shtëm. Kur të cunë atë ka fonë hajde. Qështë të jesh, ta shapëshe, qështë është. Edhe që shapë thamë, që taj unë t'a bi ujen, edhe t'e e vlonë qojnë, edhe ju qatë qatë se i marri, nusë ja vubër. I valoje qatë të edhe i ban gopi ki. Qëra, peshe, asë qaj s'ke qi, se zde me qi, du t'morën one. O ty, edhe nona gara ki pun t'i ka bo edhe, po ka shti se t'i zde me shti bo, s'kish mështu nana ju t'e ku gja. O nja me ri, valoje non nuk hin mogë nja, një vjeti ke bo, shapriti mo, po zde qatë që zde nuk hin mogë. Kënë jam kënë sugaritë ta e që ta sukejo, bo apë që apë e të di. Sugaritë i kënë të bo, ba se këtu nuk i apëshe, as të nëna jo të zbëqujnë. Edhe që ta është abi ujnë, rreqë atë. Jalla moj kunaut, a i pove. Kurfa moj feti nuk kanë as njona. Njona nejna shkofaj. Kjo përshkër ka tri herë njot. Jo nëna smut. Jo, aja, jo kështu, jo këmo, aja tjetra për bjerën, bilin 6 mujë rollë që shkën, 4-5 mujë gjashtë, aja reni me pullak mërën, aja të nga po pikët muë. Uj, ku në po, edhe kjo është të ri. Po, qënë, qënë po, kjo të nga knena, aja thëtë unë është prasën, po shkoj se bepit, se bepjuvë, jo, sa për neve në shkën, kërështë. Nëse jam kërë mërë të më fillem, edhe aja ka 3-4 mullu ka shku. Po shë me bo qëta i patë në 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 smut, të fashëm një vodë e kanë,
A mos vedo me shkua? A ti za mos shkë? Po nuk o veç që ta shobir. Mrena muje të shkën tri her. Tri her, po kjo ka orë frek, haj se i bjerem e në kësajnë. Po që ta shaj e mërzite që është ma e, se dikur kur ti ban vjetë të sojnë, edhe aja që është të ban? Jo, jo, se edhe aja janë e vulkanet, ka tre katë mulli shek e heq. Hajt, hajt, se... Po që ta e ikonu në smutja, në vode, më vedo se sa pa qashtë. O, t'ka bon së kur vetë edhe ty t'a ka mush menën qashtu t'ashe dhe s'kish ka me bon. Se vëllohi, për qështu s'ka u marim në kështu. Po njëmë, po peshe edhe vetë që i kush pja bon punë. Peshe që jem e pja bo punë kejtë, peshe që i shpja vetë po mejtë, shkonë, hajtë sot një o po, apet po, apet po, apet po, apet. E kjo letë rrinë kja e vlavit sa dojnë këtu, për ta s'ka gojnë. E lala të mishë të mi, apo kanë dorsme, apo kanë vode, është ka masë, po në nuk i këshyri është. Në më halë me ndohë dishka, kjo mi flytë të rëmë, që i ka migjes, që i ka dojes, kusherina, kusherini, u feju, u dajten, u bono që këtë këshyri, mara ke këshin posë, në këshyri, shka po zijit e shka po bono. Se dhe një veç me po me gjithë. Minë e në bobë, flytë të rëmë. Mulli se... Se di valoj, se di valoj, mu kry po ma blun gjithë ditën. Si të bëhën, mo të dyja, dang ding, dang ding. Ska se ta blun kry të heq. E ka burën e vetë, a e tjetër e ka burën e vetë. Po, po... Po, po, unë ku ti thamë shko, e qoj vetë e mërë vetë. Qa janë këto fjallë, je dorsë me janë se jo kjo... A fe një që më dhe të bave? Po, vloh, ti zban me atë si se kjetin, ju s'pëj një shpi. Shka ishin t'i bon? Ka t'zaj be kunel, që allo... Ja, në që t'u kesh, nuk jem hola t'u ishtë jasht njave. Valoj, hollën e një nusën teme, e di qka është, kur zonë nuk ja kena njëna qëto? E, valoj, dhe mu po mëllimet kja. Kjo s'ko shanë më të dhim? Jo, po dini, edhe kjo vlopo, den, këta në shafen, tem ting, tem ting, tem ting. Valoj, dhe hollë, une e një nusën teme, aja kur nuk ja keni zonën të vojt, ketë puntët, aja bet ka Asë një nësë pëzuja, po jef ka shtë i zëti thikë atë në atë mirë atë i kam. Po qaja i ka që peshë e kënohë? Po qaja i kënohë të dyja, të vetë i e kënë se vetë. Po në të shkojnë mëj? U, valoj, 5 pare si ja. Edhe t'jem një mëjnë. Mare heqë ja, mështëm një mëjnë. Ja, ma mëj hallë nga. Unë i këm një mëjnë se ka taku mi një mëjnë, si më kom për martu. Edhe naun e mirë e keqe... Kur gjasëm ka morë, pëse këm kohë një fshinë së të këm shinë. A së është edhe sëtë morë, po, që si janë asë njëmë në këto? U qova luj parëm, ma gjëtë boba, martaj. Unë martova, jo veç për vejti, po martova për qëta të dytë. Ta është mja njësë dhe në sa herë të fishlona e fim, vesh, ka përdore, fim të mishtë. Këther, që, këther, valoj nuk kam edhe në logari. Knej na punë, sa të ush, Ato gjanë, kush po do të më shku mikëshyrë? Me nejtën të mishë, ka një ovë me baraba me në mësën, kush do të një mu vopës? Hajde, shko një herë! Shko t'joj tjetër heç, boba! Jo, jo, shko një herë, boba! Një herë shonë! Hajë ndohë, në unë asë mund, aja, ketë kuptohet. Po t'ashtë i dorë në mësë. Ja më le t'ashtë i mi, po shko në lojë në mësës, po do t'mi blej t'ashtë këse. Jo, do t'mi blej, t'ashtë Jo mos me lo me shku, po du të me shku që shreko zakon edhe adeti. Po jam mara jo t'ja frek orë? Jo frek jo, jo jam ja frek s'ka orë. Ka 4-5 mui kjo jam ja nuk u shku. Allah, qëre, edhe kjo është të ri. Ja, kjo që sa si shkon, i thash dhe kunatës, ja për gjenasht, pa që dhe e në mëzë të ri. E holle, thu ti që i veç kë, e nuk se vetën t'i pop fund. Na ku gjosin atë bon, e një të shatë ta. Sko kushë një më bobës, sko kushë e këshirë, gjonë, najna të nejtë, që veç hajtë, ato hongërë bëdjohë. Si një të nejtë, ojohë. Sa, si kini posë, nusë s'ke vetë i ka bu me juve. Qe për vesë, kur shkove me morë ti nusën të me? Qfar kohë e shkove? A po kërë u këthiri, pak parë se mu më qelë e këshamme. Kushë t'i punë një ato thunë, pra ato, ha? A s'ka mujtë vishë me shku me morë në orë dha, po pahinë këj pak të meqë, të me vab gjyshin atë E ja qështu pra gjyshe, qështu gjyshe, me zgodë ma bejnë... Edhe ti shka, vlo, edhe ti shka... Oj, ho, unë e veç këjt e dhejra. Në kohë pa gjyshi që aty, ja jatë një senion,
Hajde më mërë. Valoj be babgjush. Tjera herë. Tjera herë, tjera herë edhe iki. Te dea që asë jetë tirë në hajtë mrena. Në kjo njështë par një qko. Po hajtë se kjo kjo që ti një qko. Ja, kjo të mirë, mes. Qërë, kjo e se dhe punëve. Ja, valoj mërë, valoj. Unë me po me shku edhe në hi mrena. Nga. Vëllohi së më shlujnë bashkë me dojle të heqë. Shkon njaj e mija ma qesi për pohë. Nalu pak. Unë e kam pak këtyrë. Unë e fugi. Ju vlasnia bani shkatë, bani mi qasirë më si mërni në përgujtë. Jo janë ashtu, jo kështu. Këqëni punë të juje, në shpetë juj, a jo i ka meçte se shtinë mrena, jo... Qashtu të deshtë të me thone për notë, edhe unë. Ma rome, mi mjeshtu ato fjote njën i tjetërit. Në dhe vr Tek të gjithashtë, i kom rru. Se e i kom rru. Edhe mora vesh, halë e minjër, shka koka të bëvë aki në shpitonë. Po dhe kini babën jo, nuk kini pa babë. Dhe djemë të rrështë. Ka një qapë e thëmë. Ja, bëhë i burra, apo nini. Ja bëhë i burra, e i mali gratë, kur që duhet, me nëllë atë vaqë, njëna me tjetërën, sa ato janë fiset huja, po ju dë e keni situatën dhe. Ja bëhë që duhet, ja ju ka të zëjën e të me. Kur shpja jënë për kecë për menë? Kur, asë këna lëshu, asë këna ikë. Jo. Po shtë në një pak. Nusë e janë, kur ka thë nëna, boba ka shku të dve. Kur pa izën e nënës e të bobës, aja nuk ka shku të dve. Po të ashtë jam bo dy, le tre në laja pak. Se zbot në umit, pëse shko pak marohë. Ja, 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 gjash, nuk i Nuk jam t'ja mojt krojnë. Po dhe allë se t'ja mundet me jam 6 mujt një herë me shku, e kjo do t'me qurë gjdo javë dhe gjdo mujt bili. Qëra allë, se dhe ti një fojtë se... Ka duhel mujt që kam bili ka një. Edhe ti, që e kje kujnë t'a bëdhën dhe shkim të dyjat. Pa një dhe, pi qëm të dyjat, të dyjë, por rrim qëto, as në unë as bëdo me prej përkurët. Ja, allë, në unë a i banë në mamë një. Se me banë në unë Për që datë e dy ti nga martë u? Tashtë edhe kjo në unë më qupi bërë përë? Tashtë ke pojnë masë mirë. Ja, ja, pa hani ka një herbje, ta vetë më shukat punë. Jo, në për shukat i bërë mirë, veç për bojnë a mërë. Unës po thomas me shku kjo tashtë në vade atje që vada. Leqkojnë. Po leqkojnë tashtë në vade edhe mos shkojnë më apet, si t'vin këtu, tashtë mulle valla se krisi që të sen. Se dhe të t'meta që, ku e qesha Ka posë qështo, ja vode, ja që i kam i gjithaj në matue, ja feju, ja bëbë, po se këm quëne. Ja, ja, të s'me quë, këm quë vesh kur e ka posë të dasë. Që dheru këmë aja, që a du t'me quë. A të shërë jo, kështë i kofojë. Nuk i ka asë në nësë bobo, asë nëse janë. Vetë i kofojë. Po dhe që se kini qënë? Se vetë o burë, vetë me dhëngruë, hajde që i se je mërzi. Ja, po këj pajisë bobës nuk e qënë. Këj pe vjetë bobën, këshë me razit bobës. Dhe ti pas më së përzi eqë. Ja, boni edhe kjo së përzi, ka në bërë të njështë. Ja, bërë të njështë. Unë e ju ka dhëzova. Ja në ti morin këta dhe ti drejtoj punë të dheta, ja i drejta jone. Ja në caktaj, kur me shku e jotja, kur me shku e tjena.